Paragjykimi. Në një fshat jetonte një piktor i shtyrë në mosh. Ai edhe përkundër fatit që jetonte në një fshat të vogël, ishte shumë i zotit në pikturë. Andaj pikturonte piktura shumë të bukura dhe i shiste me një çmim mjaft të volitshëm. Një ditë prej ditësh, ati erdi një prej skamnorve të fshatit dhe duke ju ankuar i tha: "Ti fiton mjaft para me pikturat tuaja, po përse nuk i ndihmon skamnorët edhe të varfrit e fshatit? Përse nuk merr mësim nga kasapi i fshatit, i cili edhe pse nuk fiton shumë, ai nuk heziton për çdo ditë të shpërndaj mish falas për skamnorët? Apo nga bukpjeksi i fshatit, i cili është jo dhe aq i pasur, dhe përkundër asaj që ka një familje të gjerë, ai përsëri gjen vullnet, edhe për çdo ditë shpërndan buk falas për të varfërit e fshatit?" Piktori i moshuar nuk i tha asgjë. Ai e dëgjoi në heshtje dhe pas përfundimit të ankesave të skamnorit, piktori plak vetëm buzëqeshi. Kjo e hidhëroi skamnorin dhe pasi u largua prej piktorit plak, ai filloi të përhap fjalën se piktori ishte një koprac i keq, i cili edhe përkundër pasurisë që kishte, nuk ndihmonte askënd dhe nuk dhuronte asgjë nga pasuria e tij. Një shpifje e tillë kishte bërë që i tërë fshati të acaroheshin nga veprimet e piktorit dhe si pasojë e kësaj, ata u distancuan prej tij dhe bojkotuan blerjen e pikturave të tij. Pas një kohë të shkurtër, piktori plak ishte sëmurë. Por ai nuk u vizitua dhe ndaj tij nuk u ofrua asnjë përkujdesje nga banorët e fshatit. Kjo bëri që piktori të vdiste i vetmuar dhe pa u vënë re prej askujt. Ditët kaluan. Me kalimin e ditëve, skamnorët edhe të varfrit e fshatit vunë re se kasapi kishte hequr dorë nga shpërndarja e mishit. Edhe bukpjeksi bujar tani më ishte kthyer në një koprac. Ata kishin hequr dorë nga bamirësia edhe përkundër kërkesave të shumta dhe lutjeve që u bëheshin nga skamnorët. Pas disa ditësh dhe pas përkeqësimit të gjendjes së skamnorëve, ata u pyetën rreth arsyes se pse kishin hequr dorë nga ndihmesa dhe përkraja e të tjerëve. Përgjigja e tyre i kishte habitur të gjithë. Ata pa hezituar fare, treguan se kjo ishte si pasojë e vdekjes së piktorit. E kjo e shtoi edhe më shumë abin e fshatarëve, nga se nuk e kuptonin arsyen, por kasapi edhe bukpjeksi u treguan se ata shpërndanin mishë dhe buk falas, nga që piktori u apaguan të çmimin e sasisë së shpërndar falas për çdo fillim muaji, dhe me që piktori kishte vdekur dhe kjo pagesë ishte ndërprerë. E si pasojë e kësaj, ata kishin hequr dorë nga të ndihmuarit edhe shpërndarja falas e mishit dhe e bukës. Disa njerëz mund të kenë mendim të gabuar ndaj teje, e disa të tjerë mund të të mendojnë më të pastër se uji i rreve, por as nuk do të të bëjnë dëm të parët e as do të ndihmojnë të tjerët. Ajo që është me rëndësi është realiteti yt, e vërteta jote, dhe ajo se si të nje Zoti yt. Mos harro, asnjëherë mos gjyko të tjerët nga pamja e jashme, pasi që në jetën e ti mund të ketë veprime dhe sjellje të cilat po qese i kupton, do të ndërrosh mendjen dhe bindjen tënde ndaj ti. Një njeri kishte vdekur në kafene, ndërsa tjetri në xhami, por mos harro se i pari kishte hyrë që të ftonte njerëzit për në rrugën e Zotit, ndërsa tjetri kishte shkuar në xhami për të vjedhur këpucët e tyre. Andaj, nuk jemi as ne e as ju që gjykojmë njerëzit se kush do të jetë në xhenet e kush në xhehenem. Lexoje edhe një herë, se ndoshta nuk e ke kuptuar si duhet. Mos i gjykon njerëzit nga pamja e jashme, nga se Zoti i zemrave e di më së miri se çka në shpirtrat e tyre. Andaj, edhe atij i takon gjykimi.